Meftënia Puk me mbështetjen e komunitetit musliman Shqipëris organizon në qytetin e Pukës simpoziumin përndër të natës së madhe të Isras dhe Miraxhit. Në takim ndërruan me pjesëmarrjen e tyre nënkryetari i komunitetit musliman Shqipëris Taulan Bica, meftiu i Pukës Gëzim Kopani, meftiu i Laçit dhe Lezhës Emrin Vathaj e të tjerë. Pas hapjes së simpoziumit me këndimin e Kuranit nga imam Erion Laçi, përshëndeti takimin meftiu i Pukës Gëzim Kopani. Përshëndetje, njerëzve besimtarve i kam ftuar dhe ju them të vinë të falin këtë xhamia, din apo s'din, mjafton të kemi njëtin, mjafton të kemi zemrën e bardhë, sepse me zemrën dhe me njëtë të pastër ne arrim të kemi Allahun me vete. Me lutje dhe dua ne arrim me pas Allahun me vete. Nëse neve nuk e lusim Allahun Gjeleshanuhu, si mendojmë ne, vetëm në rast frike, anthi, humbje dhe jetët, vdekjet e dikujt, ne ta lusim Allahun? Jo. Muslimani e lut Allahun Gjeleshanuhu, jo vetëm me letë të mira, jo vetëm me mujtë të mira, por gjatë gjithë jetës. Pas fjalës së meftiut të Pukës, mbajti një komtes në ngrytari komunitetit musliman Shqipëris, Tavlant Bica, i cili pasi falenderoi meftiun e Pukës për aktivitetin, ndër të tjera tha: Me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirëbërësit, i nderuar mëfti, të nderuar pjesëmarrës, motra dhe vëllezër, besimtar dhe jo vetëm, është kënaqësi e madhe për mua dhe një vlerësim i sinqertë i bërë nga mëftiu, nga stafi i tij, nga ju gjithë, që organizoni një takim të tillë me rastin e natës e ditës së Isras dhe Miraxhit. Dhe mendoj se organizimet të tilla, aktivitetet të tilla i shërbejnë çdo kujt prej nesh për t'i kujtuar, për t'i rikujtuar njëri tjetrit, vetes tonë së pari, por dhe njëri tjetrit, që kjo botë është kalimtare, kjo botë është një botë sprove dhe një botë e cila do të na bëjë ne që me veprat tona të fitojmë jetën e përhershme inshallah. Më pas aktivitetin e përshëndeti miftu i Laçit dhe Lezhës Emrin Vathaj. I nderuar nënkryetari i komunitetit musliman, i nderuar mufti i Pukës, të nderuar vëllezër dhe motra që gjendeni sot në këtë sallë. E falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu që na mundsoi që të ndihemi këtu dhe të marrim ato sevate apo mushdhen që thot profeti alayhi salam në hadithin e tij që Allahu Gjeleshanuhu ato njerëz të cilët mbledhen për emrin e tij, pra për të përmendur emrin e Allahut Gjeleshanuhu për të madhuruar atë, Allahu Gjeleshanuhu i mëshden edis, pra ju jep mëshden lajmin e mirë që do t'i shpërblej me xhennet. Qoftë ato që dëgjojnë, thot profeti alayhi salam, pra me vëmendje, po qoftë edhe ato që thjesht marrin pjesë me trupat e tyre në ato mbledhje. Në fund, aktiviteti u mbyll nga moderatori aktivitetit Joana Tahiri, ndërsa për të pranishmit u shpërnda literaturë islame.